histori vërtet e rëndësishme për popullin e Kosovës, për historinë e vendit tonë, sikurse kuptojmë nga shumë folës që trajtuan pikërisht këtë vizit delegacionit të Senatit Amerikan. Ne do të kemi mundësi që të zhvillojmë një bisedë edhe me një tjetër pjesëmarrës në këtë takim, që ishte pjesë e ekipit të intelektualëve të Kosovës që u takuan me senatorin Dolz dhe senatorët e tjerë. Ishte dekan i Fakultetit të Mjekësisë, këshilltar i presidentit Trugova, zotëria Alush Gashi, që është ashtu në linjë të drejtë për drejtë telefonike. Përshëndetje, zoti Gashi. Do donim një vlerësim tuajin për takimin që keni zhvilluar ju si pjesë e ekipit të intelektualëve shqiptarë të Kosovës para 30 vjetësh. Çfarë është rëndësia këtij takimi nga ajo që ju mund të vlerësoni? Po, takimi i 29 gushtit para 30 vite, pa dyshim nga pamja ime, është takimi ma i rëndësishëm që ka ndodhë në Republikën e Kosovës. Jo vetëm atë kohë, për edhe tash. Ishte takimi cili bani një kthesë të jashtëzakonshëm, ku politika paqësore dhe përkushtimi i paluhatshëm i qytetarëve të Kosovës për kontestimin e dhunës që bënte Serbia në Kosovë, për kundërshtimin e nënshtrimit që ata kërkoheshin për qytetarët e vendit dhe institucionet e dhunshme që ata i vendosin, u kriju në tërsi një atmosferë tjetër si në vend dhe jashtë. Ishte një kohë një entuziazmi të pashoqëtë, një organizimi të jashtëzakonshëm të qytetarëve të vendit tonë dhe të fuqizimit të ty në për punë të përbashkët për një jetë me liri, në barazi, për një jetë me dignitet. Ka mbresa personale nga takimi që keni zhvilluar këtu në Prishtinë me senatorët, a ka diçka që ju do të mund të ndanit me audiencën nga kujtesa juaj e para 30 vjetëve? Unë isha i nderuar në atë kohë që si dekan i Fakultetit Mjekësisë të ofroj të dhanat për dhunën sërbe ndaj institucioneve shëndetësore të Republikës të Kosovës atëhershme. Ishte kohë një diskriminimit pa parë, cili rëtoj me një segregacion, kur ndahëm të në shkollat me mësimin në gjuhën Shqipe veç, në Sërbokrate në gjuhën tjetër, dhe një helmimi masiv të nxënësve anë kanë Kosovës, me përjashtim të dhunshëm të mjekëve, infermierëve, do të thotë stafit mjekësor në tërë vendin. Ishtë qëllimi i okupatorit që në Kosovë ta hup shpresën për shtetarët e saj që është e mundshme një jetë në atë vend. Ishte dhunë për shkëngullje trive cilët me dhunë i mërshin në ushtri. Ishte kohë kur përgaditej greva e të shtatorit, takimi ishme në 29 gusht. Por ishte kohë një entuziasmi të pa shoqë pas deklaratës kushtetuese. Në të gjitha këto, isha nderuar që isha së bashku me prisë të vendit asaj kohë, përfaqësues të partive politike, sindikatës, përfaqësuesve të arsimit dhe kështu me radhë. Në krytë të delegacionit ishte atëherë kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe kryetari i Shkrimtarëve të Kosovës, miku im Ibrahim Rugova. Senator Doll, së bashku me senatorët më të fuqishëm të kohës, si senator Warner, kryetari i Komisionit të Ushtrisë, Don Nichols, Alphonse D'Amato dhe tjerë, dëgjuan me shumë vëmendje për faktet të pakontestueshme që i parasitën çdo njëri prej neve që ishte në atë takim. Ishte argumentimi i njerëzve
nga lamite ndryshme, të dhanave të verifikume shumë herë. Dhe porosia e takimit për ne gjithë, për mune, veçëm ti, ishte se nëse shqiptarët e Kosovës vazhdojnë punën për liri dhe demokraci me mjete paqësore, nëse organizojnë institucionet e veta, nëse janë të ati niveli që qytetarët do t'i ndigjojnë, atëherë Amerika do t'jetë me Kosovën. Dërsa ata që e përdorin dhunën, me dhunë dhe nga dhuna do të pësojnë. Në një takim të posaqen me senator Alfons D'Amato, deri sa senator Doll bisedonte me përfaqësuesit e kishës sërbe, Alfons D'Amato theksoi një çështje e cila për ne ka qenë vendimtare. Ai tha se unë nga ju e ndëgjova për kushtimin që ju jeni në një të unifikum të gjithë, që ju nuk pranoni me jetu të nënshtrum, që ju jeni të përkushtum që të jetoni të lirë dhe të barabartë. Dhe nëse ju i zhvilloni institucionet tuja, ju duhet që në vazhdimësi të qëndroni opcionit tuaj. Ashtu si thot një proverb kineze, pika pika mund të shponë dhe mërmerin. Dhe se nuk ekziston një veprimi vetëm i cili juve do t'ja usjellë lirin. Për mu ishte qartë... Nëse shikojmë në aspekt historik, është shumë e qartë se për të krijuar miqësin me këta senator, ka qenë një investim shumë i madhë i kohës, energjisë, gjithçka tjetër i shumë personaliteteve në Kosovë, në botën shqiptare, por edhe në diasporë. Një vlerësim nga ana juaj do të më interesonte për fund kësaj bisede, a kemi arritur që sot pas 30 vjetësh të kësaj vizite kaq të rëndësishme për vendin tonë, ta ruajmë miqësinë me Amerikën, sikurse është investuar dhe krijuar ajo miqësi në atë kohë? Fatmirësisht, në atë takim u bashku puna e suksesshme e komunitetit shqiptar-amerikan, si edhe organizimi i mirë i cili atë kohë u bë në Kosovë për ndërtimin e institucioneve që atëherë quheshin paralele, por ishin të vetme tona që ne i nishim. Vizita e senator Dollit e ka prodhu vendimin e prezidentit Bush të shtëshujtur vijën e kuqe që nëse Serbia ndiko vepron ushtarakisht, Amerika do të vepron. Fatmirësisht se 30 vite këto takimi janë kultivu, janë ngrit në nivel më të lartë. Kosova, me gjitha vështërsit që i ka, sot ka ambasadën e vetë në shtetë të bashkurat Amerikës, ka një komunitet shumë të zhvilluar qoftë në politikë, qoftë në ekonomi. Në Kosovë ka institucionet e veta demokratike, të cilat dita ditës do të fuqizohen, dhe nuk ka dyshim se qytetarët e Republikës së Kosovës përmes përfaqësuesve të vetë do të kultivojnë me vazhdimësi, miqësinë dhe raportet speciale me shtetet e bashkuara të Amerikës, pa të cilët pavarësia jonë është me qenë e pa imagjinueshme. Unë ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për faktin që ndatë disa kujtime, por edhe vlerësimet tuaja për gjithë këtë kohë. Gjithë të mirat për ju. Falenderoj. Mis dashë vërtet në atësi që folëm edhe me zotrin Alush Gashi e që në dha detaje nga koha e para 30 vjetëve, nga takimi i famshëm i intelektualve shqiptarë të Kosovës me delegacionin e Senatit Amerikan. Rini edhe për pak minuta me këtë magazin televizive, është momenti për një falenderim për miqtë Ana Parisë.